Dy ditë më parë në Gjirin e Lalëzit, një 22 vjeçar nga Tirana, i cili hyri në det për t'u larë, nuk doli më, duke bërë që të nisin kërkimet nga polumbarët për gjetjen e tij. Mëngjesin e sotëm është bërë mundur gjetja e trupit të pajetë të Riut. Policia Durrësit njofton se rreth orës 8:15 shërbimet e policisë kufitare dhe polumbarët kanë bërë të mundur nxjerrjen nga deti të trupit të 22 vjeçarit me iniciale AS.